Zëvëndës Kryeministra Kosovare Edita Tahiri deklaron se pavarësisht angazhimeve nga të dy delegacionet, palasërbe vazhdon të hezitoj dhe të kundërshtoj disa qështje, duke shtyrë më tez batimin e marveshjes në 19 prilit. Ka kundërshti apo përpjekit të palasërbe që marveshjen të interpretojnë me mentalitetin e vjetër që ka patur më parë, por të tila tendenca nuk kanë sukses dhe vetëm zjasin procesin, ka deklaruar Tahiri për Radin Europa e Lirë, ku ka dhënë edhe disa shembuj. Për shembull mund t'ju them konkretisht se kur kemi folur për procedurat e rekrutimit për integrimin, ata kanë kundërshtuar dhe kanë kërkuar që individët të integrohen pa procedura. Dhe ne këtë e kemi kundërshtuar. E dyta, ka padur kundërshtime për sa i përket zhbërjes së mbrojtjes civile që vepron ilegalisht në pjesën veriore. Këto pengesa janë vetëm të tipit kohor, ka sqaruar Tahiri. Tahiri, që kryeson delegacionin e grupit punës, ka saktësuar më tej se nga fundi i këtij muaji palët pritet të merren vesh për planin e zbatimit të marrëveshjes gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve. Ndërsa në ditën e dytë të javës së ardhshme në Bruksel pritet po ashtu që sërish të vazhdojnë bisedimet, ndërsa të martën e javës së ardhshme në Bruksel pritet po ashtu që sërish të vazhdojnë bisedimet për të shkuar përpara në drejtim të arritjes së marrëveshjes për planin e zbatimit. Marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë u arrit në 19 prill. Ajo, së bashku me planin e zbatimit, do të shohen për ratifikim në Kuvendin e Kosovës.